Faleminderit që jesu unë të bashkë me nive. Faleminderit për ftesën. Qysh shkoj vera për gjithësisht deri tash? Pushimes pas këtë marrë ose rrini non stop në qadër? Në verë e nxehtë me temperaturat larta, po ma lartë temperaturat i bën edhe aktivitetet politike. Jo, nuk ka mund të shkoj në pushime dikon për shkak të angazhime politike që tani ma e kim për para. A është, është interesant për juve me folë për angazhime politike, dirisa një jetë të tërë, ja keni dediku një profesioni tjetër? Po, vetë fakti që kam hynë në garë politike për kreju në komunës e Drenasit, është një sfidë në vete. Kjo ka qenë edhe një kërkes e bashkëpunëtorëve të mi, e strukturat partisë që unë t'i prikë t'i procesi, dhe tani unë e mora një barë për si për që ti prit ti procesi dhe ne që jemi punëtorët banka kemi qef që në fund me pas rezultat nuk ne që jemi staf të banka ata kërkuhet punë nga ne po ju fjallë e demagogji edhe për këtë arsye edhe unë i kam hi garës një që ta fitoj garen. Mësë ketë shumë fjallë, vishë puna. Mësë ketë fjallë, po në fund të të ketë rezultat. Po qka ju boni juve me vendosë, pavarësisht kërkesave për me hy garës politike? Po, me siguri jeni njoftu në rrëtë situatës politike në komunën e Drenasit. Kemi pas disa fërkime se i përket dege strukturës partijës demokratike, ku me vetë faktin dega partijës demokratike në Drenas me ka nominuar mu që unë t'i pri procesit për kandidat për kryetar komunën e Drenas, ndërsa kryetësia qendrore partijës e rikandidan kryetarin aktual. Dhe kjo ka qenë arsyeja që ne pasaj strukturat e degës partijës e kemi themeluar formacionin politik dekada e rej për Drenasin dhe do të vazhdojmë garen dhe besoj fuqishëm që do të fitujmë garen. A do të ketë një dekada e rej për fundimisht për Drenasin? Besoj që po, ka ardhë momenti që rinia me gjithë kreativitetin e tyre, me projekte konkrete, me vizion që ta shkrinë në Drenas, që i ka mundu, si do mësë në 5 vitet e fundi Drenasit, i ka mundu një qasje tjilë, si do mësë në sferën e rinis, dhe besoj që me zgjedhjen time në kryet të komunës, komuna Drenasit do të jetë maj gjallë, do të reflektoj ndryshe, do të realizohen shumë gjona që janë në të mirë dhe në përmirësimin e jetëve qytetarët komunës e Drenas. Me gjithat, Ramiz Ladrovsi beson që s'ka kundër kandidat. Qka do të bëni jo që me i bin qytetarë që duhet me undru kryetari komunës? Ai beson në atë qështje, po në fund do të besoj edhe në atë që ai tani me është një gjysh dhe do të mbes të kështëpia të kujdeset për një prit dhe mbesat e ti, sepse ka dhe është mundu në këtu 5 vitet e fundit në Drenas, por aq ka qenë kapacitetet dhe mundësit e ti, dhe tani ka ardhë kuva që Drenasi të frymoj me ndryshe, të frymoj me lirëshem, të frymoj me gjenerata më të reja dhe me projekte konkrete. Qka ka bo gabim, Ramiz Ladrovsi, që dëni me ndru me paketër? Se pari, kryetari aktual me qeverisin e tina një formë e ka ngulfat Drenasin përgjithsi,